O çuna po pol, më stop, më wow, nuk e di më i gutruri më. Samueli flet me anë të mbrapa, me Vlani, me Brunon, këti flet me Liku. Ua, gjithë për qef. Po i thoje Adës që ndajnë të njëtin halë. Po e pyti personalisht vetë, apo... Si personalisht vetë? Po se po më thua, pas ka bo ka shumë përshtypje kjo pjesa. A do t'i shku të doj gjithi. Po e pyes ku të doj gjithi që more flak. Zoti nuk mundam. Bora, më fala, do ndaloshit ju për koqit. E vendosun ndalon apo jo, nuk e vendos ti. Po falta. Ti po shkri, ti po shkrishe gjithë kohën. Po ti do të shkosh me shpirt të mes. Po jo se vetë. Po mas zërimeve na kena drejt mi për cilë gotët, apo? Si t'ja bëjmë, ata lejë unë emisionin që t'bëni mua betu të dy si e keni minën. A? Si e keni minën? A? Si e keni minën? Ti e themi gjohë, Samuelit? Jo, nuk do t'i thuash asë gjohë. Një gjohë, një gjohë. Jo. E disi minë apo të dyvo? Jo të thash. Jo të thash. E këm që kohë një sti veqafë, dhe këm të për por ty e kam, se duke shumë keq ashtu. Duke shumë keq ashtu, duke shumë keq ashtu. Mos më mbani këta. Regjina këta. Mos më mbani këta. Ti po flet me Samuelin, ajo po flet për programin. Ti me a bë, të ndaloj aty që digjoj mua vetin tënd me Samuelin. Merë një dhurat, nuk ka lidhje në dyra. A i kuptoni që po bëni? Këto për më fund. Ju e digjot vetë vete? Groshe kanë po gjithë. Rushe! Urgent! Rushe! Urgent!